Në Elbasan, të rinjt po i orientojnë studimet e tyre drejt programeve që ju mundësojnë punësim të shpejt, por edhe të ardhura të mira. Në shkollën e mesme profesionale të qytetit, këtë vit pati interes të lartë për degët e teknologjisë dhe hoteleri turizmit. Në degën teknologji informacionit, në pjesën e ndërtimit të një kompjutre, për momentin. Pasi të përfundosh arsimin, mendon të zhvillosh si profesion? Po, mendoj që të ecim më lartë për pjesën e inxhinierisë kompjuterike, për momentin. Mendoj që mund të vazhdoj. Kam zgjedhur hoteleri turizëm, sepse më pëlqen shumë pjesa e kuzhinës. Po bëj 2 vite në punë, sepse shkolla na jep mundësi punësimi shumë të mirë, edhe kemi filluar punë që herët nga praktika profesionale. Shumë prej tyre kanë mundur të punësohen ende pa përfunduar shkollën. Më lehtë janë integruar në tregun e punës, të rinjt që po studiojnë në programet e turizmit. Nëse në vitin e dytë, një ditë janë në shkollë, që bëjnë praktikën në shkollë dhe një ditë janë biznes. Tani kemi nga shumë ato biznese të cilët i shikojnë nëzënësit tonë, ato që më fjalë që kanë dëshirën për të punësuar dhe krijojnë një marrëveshje edhe që nëzënësit dhe punësohen gjatë vitit shkollor. Pra, paradite janë shkollë dhe mbasdite janë në punë. Këtë shtator vetëm në vitin e parë janë regjistruar rreth 200 nxënës. Drejtuesit thonë se ky numër ishte mbi pritshmëritë. Degët më të preferuara janë hoteleri turizmi, i cili ka ruajtur po të njëjtin numër dhe nuk ka rënje. Është dega teknologji informacionit, e cila kemi pas një boom kuptimin e mirë të fjalës. Kemi hap 3 vitet para për degën e teknologjisë informacionit. Dhe dega SHMT ose shërbime mjetet transportit. Edhe pse mësimi ka nisur, regjistrimet në shkollën e mesme profesionale të Elbasanit do të vijojnë deri në fund të muajit shtator.